Përse Europa pranon çdo vit milione arab nga Afganistan, Iran, Iraku, Siria e të tjerë, por nuk liberalizon vizat për një Kosovë të vogël me aq pak banor? Arsyeja është e thjeshtë. Të parët nuk e duan Amerikën, ndërsa të dytët e kanë Washingtonin si Mekka. 10 vite më parë, me 50.000 firma, i kërkova qeveris Berisha dhe Thaçi kryerjen e referendumit për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën. Një nga tezat mbi të cilat bazohej kërkesa për referendumin ishte se bashkimi Europian nuk do pranoj kur dy shtete dhe dy vota shqiptare të dy shteteve më pro-amerikane në Ballkan dhe Europë. Kjo tez gjalli mosbesim dhe skepticizëm, por 10 vjet më pas opinioni publik po bindet se sa larg është antarësimi dy shteteve shqiptare. Në thel, bashkimi Europian po e fshehë qëllimin e saj të vërtet për mos përfshirjen e Shqipërisë dhe Kosovës. Europa po e përdor Bullgarinë si pretekst, por në fakt është vetë bashkimi Europian pas trukut bulgar. Bashkimi Europian 20 vite na mbajti peng, me gjoja plotësimin e standardeve dhe kur ato u plotësuan. Me njerë ngritën një postoblok në autostradën Shqipëri-Europë. Bashkimi Europian tashmë po del zbuluar kundër shqiptarve. Por cilat janë shkaqet e vërteta që Bashkimi Europian nuk do ja hap kur dyert shqiptarve? Jemi shoqëri e kriminalizuar, jemi shtet i korruptuar, jemi popull me shumicë myslimane, jemi kom pro-amerikan, jemi të ndryshëm nga europianët, jemi të pa civilizuar dhe të prapambetur, apo jemi pak nga të gjitha? Unë nuk besoj tek albanofobia, sepse nuk mendoj që francezët apo danezët ndjen inferior ndaj nesh në kultura apo artë. Unë nuk besoj se belgët apo gjermanët s'na pranojnë sepse jemi musliman, pasi ata kanë naturalizuar miliona turq, sirian apo iraken. Unë nuk besoj se spanjollët apo holandezët nuk na duan se ne mbjellim ashash, sepse ata janë tregtues dhe përdorues 100 herë më shumë se Shqipëria apo Kosova. Unë nuk mendoj se bulgarët nuk na votojnë se ne kemi qeveri të korruptuar, sepse qeveria bulgare ka një nivel rryshfeti me këta tanët. Për këto arsye, çdo ditë bindem se SBA-ja dhe Bashkimi Europian ka dy plane paralele që nuk takohen askund në Ballkanin. Europa nuk do në gjirin e saj 4 apo 5 shtete që janë satelit amerikan. Bashkimi Europian i friksohet të ardhme së zjerimit me kombet të cilat nuk kanë besim tek Evropa, por te Amerika, dhe vota e tyre nesër në Bashkimin Europian mund të menaxhohet nga Washingtoni. Amerika dhe Evropa po përplasen pa zhurm në Tiranë, Prishtinë, Podgoricë, Shkup, Beograd, Stamboll. Marveshja e Berlinit dhe Ballkani i Hapur janë qarta zi dy agenda të ndryshme evropiane dhe amerikane. Përplasja BE-SBA u pa qarta zi kur gjukata evropiane e financuar 100% nga Bashkimi Evropian, arestoi të gjithë liderët pro-amerikan të Kosovës dhe pengoi Thaçin, Krasniqin, Veselin, 24 orë përpara se të udhëtonin në shtëpinë e Bardh për të firmosur marveshjen amerikane me Serbinë. Brukseli po luan çdo gur që Ballkani mos jetë në ndikimin e Amerikës, por në influencën e Parisit dhe Berlinit, por nga ana tjetër, po na lën jashtë Bashkimit Evropian. Aq shumë urren pro-amerikanizmin shqiptar sa që nuk u japin viza një populli 1 milion banor si Kosova, dhe u kanë hapur dyert 1 miliard arabëve apo afrikanëve. Europa nuk na urren as nga feja, as nga mentaliteti, as nga mediokriteti, as nga kriminaliteti, por nga pro-amerikanizmi ynë. Mos harroni asnjëherë, ata që na coptuan, asnjëherë nuk na vlerësuan. Prandaj çdo shqiptar i thjesht apo udhëheqës i lartë duhet të ndërgjegjësohet se sovraniteti i dy shteteve nuk ekziston nëse nuk ruajmë një partneritet pa kushte me SBA-n. Harojeni Bashkimin Evropian se kur nuk do jeni pjesë e saj, madje më shpejt mund të bashkoheni me Prishtinën dhe Shkupin sesa me Brukselin, sepse fundja këtë e ka në dorë Amerika në një Ballkan me 4 kryeministra shqiptarë.